Rikthemi edhe një në studio të ndruar shikues, do të flasim në vazhdim për doganën e Kosovës, për të hyrat, projektet dhe shumë çështje të tjera që lidhen me këtë institucion që është jashtëzakonisht i rëndësishëm për buxhetin në radhë të parë për shtetin e Kosovës gjithsesi. Kam këtu drejtorin e doganës, zotin Bahri Berisha, me cilin do të flasim rreth këtyre temave që janë po them shumë të rëndësishme për këtë institucion përgjithsisht. Mirë se erdhët, drejtor. Mirëmëngjes, mëngjes për ju dhe për gjithë shikuesit e Radio Television of Kosovës. Po nisim me të hyrat që janë sigurisht të rëndësishme për ju, por edhe për buxhetin e Kosovës, duke pas parasysh se buxheti mbushet kryesisht nga dogana e Kosovës dhe e di që ka pretendime shumë ambicioze për këtë vit paktën. Si janë këtu të dhënat, çfarë thonë ato? Historikisht dogana ka qenë ndër kontribuesit kryesorë në mbledhjen e tyre. Gjatë gjithë këtyre viteve dogana ka arritë të grumbulloj të hyrat e projektuara nga Qeveria e Republikës Kosovës. Edhe viti 2017 fillimisht duket një vit mjaft ambicioz, mirë po marrë parasysh dhanat historike, trendet aktuale të cilat janë duke shkuar, dhe këtë 4 muajsh në parë të muajit jemi të sigurt që dogana do të arrijnë projekcionin e projektuar nga qeveria, i cili për vitin 2017 është 1 miliard e 108 milion euro. Deri tani, do të thotë me datën datën 16 kur I kemi edhe të hyrat e fundit, do të thotë për këta 4 mujor, dogana ka treguar një performancë të shkëlqyer. Kemi një rritje mbi 3.21% në raport me vitin e kaluar, jemi në projekcion afër 100% që të planifikuar për këtë vit. Jemi aty me parashikime, domethënë I bie me ato që I keni si plan, si pretendim. Po gjithçka është sipas planit, marr parasysh edhe faktor tjetër që kanë ndikuar në këtë pjesën e parë të 4 muajsh, po prapë dogana ka arritur tregoj një performancë mirë në grumbullimin e tyre. Po këto parashikimet që bëhen edhe për kontributin që dogana do ta japë për buxhetin e shtetit, a është një farë lloj presioni për doganën në mënyrë që gjithsesi të arrihet ai synim që I është vënë? Dogana ka përgjegjësinë të mbledhë hyra të duhura, edhe ekspertët që punojnë në departamentin e makrës në Ministri Financave dhe fusha tjera, gjithsesi bazohen në trendet aktuale dhe dhënat historike dhe bazohen në këto kanë planifikime të them shumë të rafërta lidhje me projekcionit. Kështu që nuk mund ta quajmë presion, po është një target që dogana do të arrijë bazë të ekspertëve që I analizojnë se mund të arrihet ato hyra për vitin aktual. Po thoni që ka një rritje në raport me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar apo jo për 3%? Po, 3.21%. Kjo në vlerë nominale I bie rreth 19 milion euro. Do thotë për këta 4 muaj. Po ç'a ndikon te rritja? Se ju e thatë edhe nga vitin e vit ka një rritje dhe kjo është normalisht e kuptueshme, po ç'a ndikon? Cilat janë faktorët që ndikojnë që të ketë një rritje të tillë të ndjeshme të buxhetit? Fillimisht do të thotë është rritja ekonomike, që është ndikuar në Kosovë, që ka qenë rreth 4% në vitet e kaluara. Rritja e vllimit të tregtisë në përgjithësi, ne shohim edhe këtë 4 muajor, por në vitin e kaluar që vazhdimisht në Kosovë kemi një rritje 5-8% të vllimit të tregtisë në import. Kjo përkthehet me të hyra më shumë për buxhetin e Kosovës. Ka edhe shumë projekte si që thash për cilat do të flasim edhe ku është ndërlidhur në një formë ose në tjetrën dogana e Kosovës dhe ju jeni përgjegjësi kryesor aktualisht për këtë institucion. Dhe ka qenë një projekt I hershëm që është propozuar nga ministri, nga kryeministri me shumë pompozitet, siç ka qenë fuzionimi mes dy institucioneve në një, mes ATK-s dhe doganës së Kosovës. Nuk e di deri ku ka mbrirë, se e di që është punuar, por që mandej nuk është se është marrë me intensitetin e njëjtë sikur në fillim. Deri ku ka shku dhe a është, si më thonë, në pyetje edhe eventualisht dështimi I një iniciative, një projekte të tillë? Po, do të thotë ka qenë vendimi I qeverisë që dy agjencionet taksave administrative tatimore dhe dogana e Kosovës të bashkohen në një agjencion vetëm. Fillimisht planifikimi ka qenë që në vitin 2017 do të thotë të dy agjencionet krijohen në një agjencion vetëm. Bazuar në vendimin e qeverisë është krijuar grupet punuese, është nga dy agjencionet edhe tash një vet ato janë duke punuar mjaft në mënyrë intensive, me përkrahje edhe të disa ekspertë ndërkombëtar të FMN-s ose dëgizit. Nga grupet punuese janë draftuar legjislacioni primar dhe sekondar, janë draftuar edhe disa çështje tjera të procedurave operative. Ka mbetë që nga aspekti politik ligji ka shkuar në qeveri dhe ka mbetë ato ligji do të thotë tash presën vetëm aprovimin e ligjit për të smatutje. Por që qeveria e re do të ndërmarrë hapa të tjerë konkrete, po jo? Sigurisht tash në këtë stat ku jemi sot, do të thotë mbetet e qeveria jashtme që të marrë veprimet lidhur me ligjin e ri të agjencioneve. Po nëse një qeveri e re eventualisht nuk dëshiron që ta vazhdojë tutje atë projekt,
vije gjithçka në pikën zero, gjithë kjo punë që ka shkuar kthehet në pikën zero? Na jemi agjencione zbatimit ligjit, edhe politikat e mëdha do të thotë edhe politikat tjera i bojnë qeveria, dhe varësisht për qeverisë do të thotë mbetet tek ne, do të thotë nëse vlerësojmë se do të ecën para, do të ecën para, nëse vlerësojmë se do ta bëjmë punën ashtu si jemi të vogël, ne vazhdojmë tutje. Po si keni vlerësuar ju si projekt? A do të ndihmonte doganën e Kosovës, a do të thjeshtonte ato procedura për çka është proklamuar edhe atëherë kur është dhënë si ide? Projekti ka disa të mira, do të thotë, sidomos ato që kanë bëjnë me unifikimin e disa procedurave që kanë bëjnë me biznesin, të ketë një ndalesë, që thonë një single windows, ku Komiteti i Biznesit i kryen shërbimet me një vend, ndërsa në disa fusha duhet kemi kujdes se dogana ka dhe qeshtën e mbrojtjes së shoqërisë, është agencioni në zinxhirin e sigurisë në Kosovë, pjesë e gjitha strategjive nacionale në fushën e sigurisë, kështu që ka dhe pjesën e mirë, cila ndihmon sidomos në pjesën e biznesit të kontrollat të përbashkëta që është. Po edhe disa njësive të tjera që ne i quajmë njësi të përbashkëta, shembull shërbime të përbashkëta që mund të kryejnë shërbime për dy agjencione. Po nëse kthehemi nga pala atyre që marrin shërbime nga dogana e Kosovës dhe nga ATK, nga bizneset për shembull, nga prodhuesit, a do të ishte më lehtë për ata që të komunikonin me një institucion vend me dy institucione siç janë të obliguar aktualisht? Besoj se po, do të thotë shumë më lehtë kur të komunikojnë me një institucion dhe marrin një përgjigje për gjitha procedurat që kanë nevojë. Por që ende nuk e dim se si do të shkojë si projekt, për shkak se qeveria e re, siç e thotë, do ta marrë vendimin tutje. Janë disa çështje të tjera që duhet të diskutojmë gjithashtu, lehtësira doganore, për të cilat është diskutuar shumë. Çka është bërë konkretisht në këtë aspekt? Dogana e Kosovës gjatë gjithë këtyre viteve, në historisë saj ka bërë shumë reforma, me qëllim që të jetë sa më afër komunitetit biznesit, të ofrojë shërbime sa më të lira, me një kosto më të vogël. Mund të themi lirisht se dogana mund është edhe kampion në çështjen e shërbimeve të cilat ja për bizneset. Kemi arritë që të digitalizojmë shumicën, mund të them masën mbi 90% në shërbimet tona. Kostën e pritjeve në vendkalimet kufitare të terminalit doganor ta zvoglojmë në një standard i cili është 1 orë e 30 minuta. Është një standard i cili mund të themi është edhe evropian. Kemi arritë që të eliminojmë dokumentet e panevojshme. Kemi arritë që të krijojmë çësjet e tilla që dhe sistemet e pagesave të jenë online dhe të jenë lidhshmëri me bankat komerciale, kështu që mos të humbim kohë. Të gjitha këto besojmë fuqishëm edhe në bazë të raporteve ndryshme kanë krijuar një kosto në aspektin financiar, po dhe kohor më të lehtë për bizneset e kosovare. Gjithashtu dogana ka dhe procedura tjera të brendshme, kur i quajmë në procedurat e thjeshtëzuara, kur bizneset të cilat punojnë bazë parimeve ligjore, gëzojnë të drejtat dhe më shumë edhe nuk kanë pritje në kufe, do të thotë mund të bëjnë një deklaratë përmbledhëse, si quajmë ne, javore për mallat të cilat importojnë. Mësoja ka një ndikim, ka një reflektim direkt edhe në doganën e Kosovës. Në këto muajt e parë, cili ka qenë reflektimi konkret? Po, mësoja tash në 4 muajorëshin e parë 2017 ka reflektuar dikon rreth 11 milion euro. Drejt për drejt në taksat që mbledh dogana e Kosovës. Ka qenë një periudhë më vështirë dhe të tyrat, për arsye se në vitin e kaluar mësoja ka filluar të implementohet në prill. Ndërsa krahasimi kur është bërë mes dy periudhave tani 3 muajorëshe sidomos, ka qenë një periudhë kur tash kemi pas një taksë 40% më pak doganore, ndërsa në vitin e kaluar ka qenë taksa e plot në mallrat e BE-s. Do të ketë ndikim, po besojmë ne edhe si zyrtar, po edhe si qytetar që efekti i mesazhit do të jetë shumë fesht në ekonomi dhe do të vrehen beneficione të tjera nga prodhuesit vendor, cilë tash kanë arritë, është shumë do të duhet ta paraqes edhe këtu se kemi diku rreth 20% eksport më shumë nga Kosova, prej që ka hyrë mesaja në fuqi në raport me vendet BE-s. Kjo është një mirë do të thotë për eksportuesit kosovar. Ndërsa në taksa doganore ne presim dikon që 30-35 milion të ketë efektin deri në fund të vitit. Në këtë vit që jemi. Edhe pse është thënë që fillimisht dogana do të ketë një ulje të buxhetit për shkak të zbatimit të mesazhit, ka qenë 25 milion apo jo më duket. Po çaja mund të kthehet siç po e shpjegoni edhe në format e tjera. Vitin e kaluar ka qenë 22 milion, po vitin e kaluar taksa doganore do të thotë që ka qenë në raport me mallrat BE ka qenë 89%. Këtë vit kemi 6%, do të thotë kemi 40% më pak taksë doganore. Sigurisht e kanë marrë parasysh gjatë projekcionit të hyrave edhe këtë element ekspert që thashë dhe marret të departamentit makros në Ministrinë e Financave. Po edhe sa përket zbatimit të mesazhit, a jeni brenda parashikimeve edhe brenda atyre normave që i keni paraqitur? Dogana është 100% brenda zbatimeve të normave.
të mësaja. Dhe ju po thoni që bizneset edhe prodhuesit tonë kanë filluar edhe ta shfrytëzojnë edhe në kuptimin pozitiv për ta, apo jo? Po, në kuptimin e eksportit të produkteve. Ceka thash 20% kemi eksport më shumë për këtë periudhë, do të thotë nga Kosova në vendet BE-s. Kemi edhe një rritje të lehtë të eksportit të vendet BE-s në raport me Kosovën, që është diku rreth 5%. Kjo tregon që raportet tregtare mes Kosovës dhe vendet BE-s kanë filluar të rriten më shumë. Çka eksportohet nga Kosova? Kryesisht janë minerale dhe produktet e mineraleve. Kemi disa produkte tjera të cilat janë pije të gazume ose të tjera. Këto janë në metale, mbeturina dhe diçka tjetër. Po kryesisht nikli dhe... Ende jemi aty, si ka ndodhur edhe të kaluar. Një sfidë e vazhdueshme për doganën e Kosovës ka qenë që nga themelimi, edhe që nga pastruta, sigurisht kontrollimi i pikave në pjesën veriore të vendit. Është një kontroll më i madh tash, sa konkretisht parashihet që të ketë të hyra nga ato pika doganore nga veriu i vendit? Ne veç kemi stabilizu kontrollat, do thotë, në dy vendkalimit kufitare në pjesën veriore. Jemi prezent edhe kontrollat janë 100% si çdo vendkalim tjetër të Kosovës. Folëm në rrugë zyrtare, të cilat i kemi atje. Taksat cilat mbledhen nga aty dy vendkalime, mbledhen atje, janë taksa rreth 4.5 milion në baza vjetore. Po kemi një trafik jashtëzakonisht madh i cili kalon përmes aty dy vendkalime kufitare dhe vjen në pjesë tjera, do thotë në terminalet ose në zyre tjera doganore që i kemi anë kanë Kosovës. Na mund të themi që stata e mëhershme që ka qenë në pjesën veriore, ku s'ka qenë prezencë doganore, ku janë hip pa kontroll madhrat, jo vetëm nga aspekti doganor, por nuk ka pas kontroll edhe nga aspekti i kontrollit të cilësisë, cilësisë të produkteve dhe nga agjencione tjera, tash ka filluar të stabilizohet tash sa vite dhe është një kontroll ku prezenca doganore është 24 orë dhe mbulohet me gjitha agjencionet e tjera që janë prezent, fitosanitar, policia kufitare. Po më themi që është një kontroll sikur në gjitha pikat tjera doganore të vendit. Edhe në këto pika të tjera. Edhe në këto pika të vendkalimet zyrtare, po. Po që kontrabanda vazhdon të jetë e madhe, edhe sidomos nga ai region. Po, tash kemi një statë tjetër kjo që thotë. Ne kemi disa sfida sa i përket që quajmë ne vijës gjelbrit kufitare, do thotë, që është jashtë zonave prezencës ku janë doganierët në rrugë zyrtare. Për me qenë më i qartë edhe për publikun e për gjithë është rrugë malore, shfrytëzohen për kontrabandë të madrave, jo vetëm në pjesën veriore, po i kemi në disa pjesë tjera, do thotë, e ato shfrytëzohen nga kontrabandistë. Po çfarë bëhet që të vihet në kontroll edhe situatë? Jemi duke punuar me agjencione tjera zbatimit ligjit, që janë prezent në Kosovë. Ne kemi vazhdimisht aktivitetet përbashkëta, kemi patrullimet përbashkëta, kemi edhe hetimet përbashkëta mes agjencioneve, edhe gjatë atyre vite kemi pas disa raste kur janë arrestuar një numër i madh ose grupe të krimit të organizuar që kanë operuar përmes vijës gjelbër kufitare për kontrabandim të madrave. Edhe kjo do të vazhdon. Po më thoni që nga kjo vijë gjelbër futen madra kontrabandë në vendin tonë dhe janë të vëdijshme institucion, por që nuk mund të reagojnë, janë të pafuqishme të reagojnë përballë kësaj situate, apo jo? Dëgjoj, nuk është mas të madhe të cilat tim ka folëm, kemi një kontrabandë të cila nuk është vetëm Kosovë, kontrabanda ekziston në gjitha vendet e botës, edhe vendet që kanë një sundim të ligjit edhe kanë mekanizma dhe kapacitete jashtëzakonisht të mëdha, do thotë edhe tek ne është, po nuk është trendi masa me qenë shqetësues. Kemi madra të cilat barten me vetura të vogla, me çanta, nuk është në sasi të madhe me mauna ato që barten nga pjesa veriore ose kufiri gjelbërt ose edhe kufiri gjelbërt me shtete tjera të rreth që kemi. Por që mund vije një mauna aty diku dhe mandej të shkarkohet me automjete më të vogla. Po ndodhe të shkarkohet kemi pas raste të kaluara kur është bart nga persona të caktuar me dorë me mjete të vogla do të thotë teknike të tjera. Po nuk është mas të madhe shqetësuese ajo. Po sa afër jemi te kontrolli i përgjithshëm i kufirit edhe në këtë pjesë të vendit? Mund të themi që përgjithësi, do të thotë që Kosova është avancuar mjaft, se ne jemi në partneritet me agjencione tjera zbatimit ligjit, edhe kemi një kontroll dhe një standard shumë të bukur të mirë me të kontrollës vijës gjelbër kufitare. Kemi edhe një përkrahje të mirë edhe nga KFOR-i, i cili ende mban një përgjithësi edhe vëzhgon pjesën kufitare, do të thotë, sidomos vijën e gjelbër që është. Mund të themi që dita ditë shumë ka avancojmë kapacitetet tona dhe mund të themi se kemi kufit sigurt, lirisht ato në gjitha pjesët. Folet më herët edhe për zyrtarët doganor, për punën që bëjnë ata, po kanë pajisjet zyrtarët tanë doganor, sikur gjithë zyrtarët tjerë të një vendi evropian, cili do vend qoftë ai? Dogana gjatë këtyre vite, normal, kemi pas sfida dhe ne në buxhetin, do thotë tonë vetanak për të pajisur me pajisje, po falë bashkëpunimit dhe partneritetit që i kemi
ndërkombëtare, sidomos me qeverinë amerikane, e cili përmes programit XBS dhe disa programe tjera, ka rritë që dogana e Kosovës ta pajisë mbi $5 milion gjatë këtyre viteve, edhe secili vend kalim kombëtar, secila njësi e cila duhet të jetë, është e pajisur me pajisjet më moderne për kontrolla specifike. Edhe këto pajisje, edhe këto ekipin të trajnuara edhe nga ana e tyre, nga ekspert amerikan, edhe mund të themi që kemi japur trajnime dhe vende të tjera, edhe kemi kapacitete jashtëzakonisht mira nga aspekti i këtyre pajisje, po dhe e njohurive të përdorimit pajisje për kontrolla të thella specifike, që përdoren edhe në mbrendi për raste specifike, bashkëpunim me agencione tjera në fusha specifike. Zoti Berisha, faleminderit shumë që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Edhe lajmi kryesor, po besoj që mund të dalë nga kjo intervistë është që jeni brenda parashikimeve, eventualisht edhe mund të tejkalojnë këto parashikime për të hyrët nga dogana e Kosovës apo jo? Presim se vazhdo trendi aktual, na presim që deri në fund vitit të arrijmë gjithë projeksionin për 1,108 milion euro. Shumë faleminderit tani. Faleminderit për juve. Të nderuar shikues, më mbyllim këtu me këtë pjesë, tani vazhdojmë tutje me editën dhe me materiale tjera që keni mundësi të ndiqni tutje.